Transporti publik në qytetin e Shkodrës vazhdon që të jetë i mbyllur, ndryshe nga Tirana që nisi sot, administratori i shërbimit urban në Shkodër, Melidi Ndërvishi, thotë se janë në pritje të miratimit të kërkesave të tyre nga Bashkia Shkodër për të rifilluar lëvizjen me autobuzet e qytetit. Transporti urban nuk ka filluar në Shkodër për arsye se protokolli i miratum nga komiteti ekspertëve bjen nëshme pikat bin nashme njëna tjetrën dhe ne presim në moment që të marrët një iniciativë. Shoqata e transportit ka nisë shkresën drejtu Bashkisë Shkodër për miratimin e një protokollit specifik i cili na heqë përgjithësi ne si operator për shkeljet nga ana pasagerve si në stacione e si në ambjendet autobuzit. Por duke pasur parasysh se instancat kryesore është Ministria e Infrastrukturës dhe Energjetikës, presim që pas rifillimit punës të rishikohen kërkesat tona për taksat e naftës, të vëshën, kategoritë që përfitojnë transport nevojës dhe rimbursimin e kapacitetit mungum për shkak protokollit. Dëmtimet që janë shkaktuar sektorit të transportit publik janë të mëlla. Administratori Dërvishi thotë se mjetet janë amortizuar pasi kanë qëndruar pa lëvizur për shumë kohë. Dëmtimet në linjën tonë kanë qënë bëll nga amortizimi i mjeteve që qëndrojnë të mëllur prej 4 muajsh. Kjo situat ka qënë e vështire dhe sa i përket punonjësve në këtë sektor, një pjesë e punëtorëve janë detyruar të largohen për të kërkuar punë të tjera. Karantina ka kanë shumë vështirë domethënë për gjithë qytetarët, po kryesisht ne na ka dëmtuar nga aspekti se punëtorët kanë marrë pagat e luftës deri në fund të majit dhe duke pas se për qershorin akoma nuk ishte zgjidhje, shumë prej tyre kanë zgjedhur me pa alternativa tjera për punësim. Gjatë këtyre muajve interesi i qytetarëve se kur do të vazhdojë transporti publik ka qenë i madh. Ka pas interes pyesin kur do filloj dhe përgjigja mbetet e njëjtë. Presim vetëm miratimin e protokollit dhe pastaj shohim me çurinë e punës në vazhdimsi. Transporti publik në qytetin e Shkodrës do të rihapet në bazë të protokollit të vendosur për të parandaluar përhapjen e mëtejshme të COVID-19, ndërsa deri më tani nuk ka ndryshim të linjave të lëvizjes dhe itinerari do të jetë i njëjtë si përpara pandemisë.